Dhe ja tani do t'ju tregojmë për supermarketet Spar që janë destinacioni çdo familjeje. Aty gjeni çdo gjë me çmime super të favorshme dhe produkte të standardeve më të larta. Njësoj si kudo në botë. Ku ka Spar, ka edhe produkte të markës Spar, edhe në Shqipëri është e njëjta gjë. Pra, në Spar ne blejmë dhe konsumojmë si çdo qytetar europian. Ofertat e reja në supermarketet kanë filluar, ndaj përfitoni, sepse në Spar gjeni oferta të papara. Përfitoni nga çmimet unike, nga cilësia, nga shërbimi dhe përjetoni eksperiencën më të mirë të blerjeve. Shorteo vazhdojnë edhe pak ditë kanë betur për të fituar super dhuratat dhe super çmimin një makinë Ford Fiesta. Të gjitha këto presin që të fitojnë nga ju. Edhe për klientët e Spar në Elbasan vazhdojnë shorteo për të fituar një makinë Skoda Citigo. Spar, jeto më mirë, shpenzo më pak. Dhe tani do të bëjmë gati për të filluar më njëherë me rubrikën për drek me mua. Në dy javët e kaluara kemi parë të gatuaj Arbian Mazniku dhe Eni Çobani. Sot e ka radhën Flori Mumajesi. Por ku do të gatuaj ai? Ekipi ynë dhe të gjithë miqtë e ftuar kanë shtektuar nga Shqipëria në Kosovë, sepse Flori për momentin jeton atje. Por çfarë do të gatuaj ai? Si do t'i presi ai miqt, ndërkohë që edhe zonja Eni, edhe zoti Mazniku kanë nga 60 pikë. Cili prej të dyve do të fitoj? Po prisni, se është edhe Flori në garë. Për drek me mua, le ta ndjekim bashkë. Përshëndetje, sa po mbritëm në tryezën e për drek me mua. Sot për drek me mua janë Eni Çobani, Flori Mumajesi dhe Arbi Mazniku. Javën e kaluar gatoi Eni, sot jemi në javën e fundit të kësaj treshe ku do të kemi dhe kurorëzimin e fitusit nëse do kemi. Por le të shikojmë përpara se çfarë ndodhi me Eni Çobanin, të shikojmë opinionet e konkurrentëve për gatimet e saj dhe opinionin e saj për opinionin e tyre. Për pjatën e parë, Neni 1, 10. Për pjatën e parë në një, pikët e mija shkojnë, njësh me zero, 10 pikë, të merituara. 10 për qifqit, 10 për kokoshin, 10 për sarmën, 10 për byrekun, 4 dhjeta, her një kod dashurie, 10 për gjitha. Pjata dytë, kodi dashuris, si mund tjetë kodi dashuris me pak pik. Kodi dashuris me jeton 100 pik, shu që drejt diku e zbulova, por kam drejt ja vetëm 10 pik, shu që 10 pik dhe për kodin e dashuris. Dënimi me vdekje ishe vërtet një dënimi në fund të gjithë drekës, shu që dhunë të adënoj zë një neni, me një 10. Dënimi me vdekje, pjata tretë. Po të ishte dënim me vdekje pa dashuri, pa shije, nuk i merte 10 pikë. Po kishte shumë dashuri, kështu që dënim me vdekje, dënim vdekje me dashuri, i meriton 10 pikë. Pasi dëgjova opinionet e miqve të mi, për drekën modeste që unë mundova t'ju ofroj, të them të drejtën, jam dirë shumë e privilegjuar. Si që kundër e thashe dhe atë ditë në drekë, fakti që ne jemi të tre, për mua nuk është konkurim, por është fillimi një miqësie. Dhe të tillë duhet ta vlerësoj deri në fund. Ne e filluam me një drek, por mendoj që do të pasohet akoma edhe më shumë me afrimitet mes nesh dhe me dreka të tjera, në të cilat sigurisht neve do t'japim shumë më tepër se aq, dhe vetëm mirësi dhe dashuri njëri tjetrit. Më i klikuari në internet është Flori Mumajesi. E festivalit Kënga Magjike 2009, Flori! Jeni të papam, jeni të papam, jeni të papam.
Lidhja me ushqimin, që në moshë të vogël apo sapo linda? Se sapo linda e kam pas shumë qef qumshin. Më pas, unë nuk i mbaj mend të gjitha, po mami më ka thënë që vdisja për mua lebi. Do më thënë, haja 2-3 pjata. Në kopësh pse kam qenë një lups i frikshëm. Do më thënë, shkoja këmba dorës, për para se të ndash ushqimi, shkoja vetë, kërkoja ushqim. Kam pasu shumë qef aromat e gatimit në shtëpi. Që nga specat e mbushur, dhe pse nuk kynë sot të ushqimin preferuar, dhe tava me patate, vdisja, kur patate me rigonin lëshonin aromën, fati kisha në atë kohë qënë për furra, nuk i bënim në shtëpi, po vinte gjithë lagja erë, kur një tepsi vinte me ato numrat e famshëm nga furra bukës, edhe aty ka qenë lidhja me gatimin tamam e imja, personale. Gatimi i parë ka qenë vjedhurazi në shtëpi, kisha parë mamën si bënte asude, edhe një drek mbaj mend, do kem qenë diku te 9 vjeç. Mora sheqerin, mora një seshten dhe bëra një asude jallaflori. Ai ka qenë hera parë. Më vonë pastaj oreksi im ka qenë gjithmonë kështu, kum hahesh buk duhet haja patjetër. Dhe çat kishte në shtëpi ajoja? Ai ishte fërges, ai ishte fërges jallaflori, ishte vez me djath e miksuar me diçka tjetër, nuk kishte rëndësi, ishte shpike ime. Edhe do ta bëja, do të sepse më haj, kisha uri. Kështu që më vonë çdo gjë që më vinte në mendje, fantazi, e bëja. Po gatimi tamam, ne themi kam këto 5 vitet e fundit. Dora nënës është dora nënës. Gjithmonë është e shishme, gjithmonë është e mirë mundi, etj. Nuk duhet ta bëjmë emocionale të pjesë. Po së fundmi kërkoj, jam pak tek anjos, po në fillim s'kam pas kërkuar, thjesht për typja, nëse s'pëlqente dhe thoshte mirë. Ose bëhet ignaz ashtu si me stil. Po së fundmi kërkoj edhe pure, kërkoj edhe mish pule me verë të gatuar në tigan, pure me salçiçe me salcë, i kam shumë qef. Suprat i kam shumë qef, sallatë me domate vdes. Këto janë pjatat që kërkoj zakonisht mamit. Edhe tani. Deri para pak kohësh e sakatoja birën. Edhe kjo duket nga pamjeje jashtme. Kam ndryshuar jam te rakia. Raki këtu në Prishtinë thon çdo lloj alkooli, kështu që nuk i thon rakis që bëjmë ne vetë. Po jam tek ca pije që s'po duhet i bëj reklam. Unë nuk ha shumë faktikisht. Unë ha pak. Po kënaqe me shijoj pa fund ushqimin. Dhe thon që kush e shijon ushqimin shumë, merr peshë. Dhe më thëmë, tu në Kosovë e thënë makon me shiju. A duhet ditu se i me arshme të gatuaj, është kusht këtë? Ja, së është kusht, po... Duhet të dirë zemër. Duhet. Unë di, duhet dirë zë ti. Gjatë karierës të ti muzikore, Flori duhet këtë vënë shumë tituj këngësh. Por letë shikojmë pak se qëfar tituj ishë. Ja të është të bëraj. Pjatë e parë që do servir për Enin dhe për Arbin, quhet zjarë. Zjarë, me siguri do tjetë pikante. Mendoj që mund tjetë një salat me lakër të kuqe. Pjatë e parë është zjarë. Qëfar do të thotë zjarë? Sigurisht që me fjallën zjarë kuptojmë shumë nxehtësi. Shumë energji, shumë grotësi. Se shdo nga ofroj Flori në pjatën e parë zjarë, të shikojmë. Aty avrë, po jo tamam. Zjarë, meze tradicionale, dhe nga i tegeri aki, për të ngrofi qik, për të hapi qik vena, duhet të zbënë, shumë që aty të plasë zjarë, dhe da pim bashkë një tegeri aki të Kosovës. Pjata dytë, quhet, Origjinë. Origjina gjë tipike tradicionale, jemi në pranverë, mish keci. Pjata e dytë është origjinë. Të them të drejtën, mendoj që Flori do të na ketë bërë pa tjetër origjinën e ti, si Tiranë si vjetër që është, them pjata e dytë do jetë në i fërgesë. Me gjitha të të shikojnë. Ju afruat, po në fakt, unë do të bëj fli.
Fli është një ushqim i vështirë dhe sigurisht që ka origjinë autentike, sa unë kam informacion, prej vendit ku po jetoj sot, Kosovës. Pjata e tretë ka një emër çuditshëm. Omël. As omël, as amël. Po, omël. Aja me viz lart. Omël. Omël. Këtu kam ngrënë një herë disa peta, të cilat ishin të zhytura në qumësht. Dhe gjallë. Nuk e mbaj mend si quhesh në emër, po ndoshën omël. Pjata e tretë është omël. Jo. Ambël. Jo. A me vi sipër. Kjo çdo të jetë. O, a, ombël. S'di ta them tamam, megjithatë ta provojmë ç'është. Okej, po mundoni me thon amël, omël, amël, omël. Nuk ka rëndësi si e thoni. Me rëndësi ka që keni me shiju omël. Juve për t'ju ndezur zjarri ju duhen dru, po florit për t'gatuar zjarrin. Çfarë do t'i duhen? Sot do ta shikojmë kur të blej ushqimin në pazar. Raporti me pazarin nuk është shumë i madh, sepse u zgatuaj shumë. Këtu në Kosovë gatuaj pak më shumë, një herë në javë, një herë në dy javë. Po nuk është se për shembull në Shqipëri, gjatë gjithë këtyre viteve kam bërë pazar. I vogël po, bleja bukën. Po, nuk është se kam bërë një pazar të madh. Këtu më ndihmojnë çunat, më ndihmojnë shokët, se unë jetoj vetëm. Jetoj një grup çunash. Kështu që ja them bleni këtë, bleni këtë, bleni këtë, dhe unë gatuaj pastaj. Po shikoj çmimet e ushqimeve kur i blej dhe zakonisht jam i prirur të shkoj të më shtrenjta sepse mendoj psikologjikisht që është më mirë. Nuk është gjithmonë e vërtetë. E vërtetë është që ndonjëherë mund të jetë çmimi më i shtrenjtë, mund të jetë jo aq i mirë sa çmimi, por është ai ligj i hebrejve që është përcaktuar dhe jo vetëm në Shqipëri, po edhe sa për gjithë botën që jeni të prirur të shkojmë të më shtrenjtë duke menduar që është më mirë. Unë e di eksaktësisht çfarë dua të blej. Edhe ku nuk e di dhe brenda në market shikoj diçka që më pëlqen, mendoj, okay, kjo do të më shërbej për këtë gjë dhe do ta kombinoj me këtë gjë. Gjithmonë i referohem bazikës, po asnjëherë si li besnik. Gatuaj, gatimi ky është. Datën e skandalit e shikoj. E shikoj sepse nga dy herë që bleva, së fundmi më qëllova me një ditë, ose atë ditë eksakt, s'ka doni. Çdo produkt që kam në raft, qoftë i ndryshëm nga njëri tjetri, kam shumë qejf t'i kombinoj. Dhe jo më larg se para pak ditësh kombinova një dy risotto, një me frutadeti e gatshme. Ishte për shpejt e shpejt dhe një me zaferano. Bëra një mix, i vatsa erza, i do një gjë shumë mirë. Do dhe pak pana, speciale. Dhe fillojmë pazarin. Unë kam mendje çu të bëj. Por nuk e di ku janë vendet e produkteve, kështu që duke parë, duke kombinuar. Nuk po nisim nga çmimi, po nisim nga ajo që duhet bëj. Iku një. Iku dy. Kemi edhe këtë tjetrë që do marr shumë. Djath shari. Kjo është për pjatën e parë, zjarë. Sigurisht duhet të e rakia, se aty pëllcet zjarë, këllcet vare. Për ato gjë që të bëjmë, duhet dhe pak gjallë. Se harrova. Do më të shikoni, s'kam telefon në vete. Do më telefon në vete e kam, po s'po e hapë. Okej. Okay. Ma, një ndryshe, një ndryshe.
Ose shif, është surprizë. Hajde pak, hajde. Hajde se ne do hajmë, do pim. Por, do t'imi përgjeshim për me durinat. Do t'a pastrojmë shtëpinë tonë. Që s'ka lidhje fare me gatimin, po pjesët që mbeten, OK. Kemi vajnë. Këtu njës dilema, shumë e madhe. Shmimi 2.39 euro dhe 0.99 cent. Kush është me mira? Hajtë a gjenë. 0.99 cent apo 2.39 euro? Psikologikisht shkon të 2.39 ja. Se du të me i respektu miqtë. Ta din vlerën. Se po arëgjëm lekë. Euro. O, pas këmi dhe mjellin të shumë afrë. Ta shim mjellin, do të marim. Ta gjem dhe mjellin e shtrejnë, të dhe thëmë. Okej, okay, kjo është jo shumë i shtrejnë, është ta malë që është duhet. Vitaminka, vanilje, maja buke, sheqerë cendrë, vanilje. Kjo duhet jetë. Ose kjo. Unë fatikisht kam shpi një me pika, që shumë e mirë, po i marë për sigurit i kemë të. Vazhdim dhe mi gjirote nga frigoriferi se... Mos më ka shtërtu në e gjanë. Do me thëmë, kjo s'ka lidhje fare me... drekën. Po me që erën të bëjmë një që për shpi, a kemi. Kam një pazar të madhë, i vogël është për drekën. Fuzion, fuzion është. Fuzion. Ta edhim të nëmbëllësira, shumë e mirë. Më thënë, kam vështymin që zonjë e sënjë dhe i pëlqej shumë. Po ta fërkosh bëhet me shkumë, kam vështymin. Ashtë dhe. Të kujtohet. Pjata fundit, dënime vdekje? Ta të regojmë të gënjë me vdekën. Ja, okej, okej. Ose jam për të punë, po... me që i kemi... Parim derit. Mos prapën telefon... Jo, jo. Nuk po shofë që do bëjë, jo. Po flasë në WhatsApp. Qef. Pesat kush? Gjusëm kira. Përëndim. Tjetër, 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 tjetër. Nuk është dajsh problem, nuk është dajsh bezdi. Sheqerin, sheqerin, sheqerin. Një pjatë, vetëm një pjatë do bëjmë me sheqer. Dhe duhet... shumë pak sheqer. Në zhaka, majmë sheqer normal. Tjetër. Akullore me shie mandarine, nuk e di e ka përvore s'ka përvore e imi bashkë me Arbin, po... më besoni shumë me. Kotë se unë do japë për ti raki. Kotë ta është i hedhë një sy. Okej, edhe në Shqipëri. Edhe këtu, kam përshtimi që gatuhet me këtë loj ujë. Dhe unë gatuhet me këtë loj ujë, jo me markën, me ujën. Ka
shpesh pazari se për 4 persona jo për një ballo të madhe, domethënë. Një drek për 4 persona nuk duhet të pazar shumë i madh. Uj kemi mjaftueshëm, kështu që u them, Ardit, keni që për të thënë ti? Tashmë me plot gojen mund të themi që ka ardhur vera, me natyrën e bukur që na relakson nga këto ditë të nxehta. Shtoni relaksin dhe gjallërinë edhe në shtëpinë tuaj me Dip. Me anë të formulës së ditë avancuar, pastron të gjitha llojet e sipërfaqeve nga papastërtitë fal polimerit, i cili jo vetëm jep shkëlqimin e duhur dyshemes tuaj, por gjithashtu riparon gradualisht edhe grëvishtjet më të vogla në dysheme. Dip vjen jo vetëm me një, por me 5 aroma të ndryshme, me parfumet më cilësore që kompania Deka ka përzgjedhur. Kështu, në shtëpinë tuaj, do të ndjet aroma juaj e preferuar 24 orë në çdo ditë të javës. Një oaz i pastërtisë dhe freskisë, nga ku nuk do t'ju bëhet të largoheni fare. Dëshironi një dysheme që shkëlqen? E po vetëm Dip mund t'ja u siguroj. Dip, shkëlqeni jetën tuaj, nga Deka, shtëpi e pastërtisë. E shikoni se në sa lagje të bukur e ka shpinë Flori Mumajesi, po normalisht i do zgjidhte lagjen më të bukur të Prishtinës, quhet Marigona, janë të gjitha vileta ndetesa të reja për ata që kanë një farë shije më të hollë këtu në këtë qytet. Flori po na pret brenda, ka dalë tymë diku, por shoh tymë, nuk e di se ç'do bëj këtë djalë sot. Se ku ka tym, ka dhe zjarë, dhe sot për Florin vetëm zjarë ka. Ua, ua, se do t'i gjeja kështu o Flor më majesi, nuk ma kishtë e prit mëndja dhe njëherë. Imi bot, imi bot për shtinë ali. Si e? Si kam? Si e bre burë? Shë ki punë, ta mujta. Mujta, mujta. A, lodhe rrugës. Jo, hiq, hiq. Me zjarë po të presim. Je emocionum, hiq mu tani, hiq mu tani. Kjo është shpreha më fantastike që kanë Kosovarët. Kam shumë shprejt bukën faktikisht, po sot mu manin sepse zjarë ishtë pak i rezikshëm. Po, po. E mu desh kotë zjosha herët, andizja. Plus sot keni sjeve djelin, që s'ka pas djetë të ditë. Eshe, se me fatimi. Qikohet që diqme. Shtu që me zjarën do vazhdojmë. Po, këtë do djegë është? Po, thëmë të djegi menin të parin, do me shë e ka. Do djegim, do me thëmë, të gjithë dreken. Me kuptimin, metafor, do me thëmë, do të bëjmë shumë të mirë. Do t'i bëjmë flakën, do t'i bëjmë flakën, po, se me zjarë kemi dhe pjetën e parë. Shumë mirë. Kështu që unë thëmë, sa të bëhet zjarë mirë, prushin, fakt, e me me argjën e frisë. Ikim direkt, pëllëm nga puna. Oke. Shpia shumë e lezeqme, Flor. Po, e kam arreduar vetë. Për një djalë single si që jeti, më duket shumë e madhe. E madhe është, për nuk jam... E mbushë. Do me thënë, e mbushë nga pak. Nuk jam vetë, nuk jam bashkë me qunat me Klajdi me Bruno, nimi një grupë, do me thënë. Tri dotë. Që e baj, një grupë që mi instalu për momentin këtu kështu që nuk jam vetë. Vetëm quna. Po shpi quna është, po. Do njerë, bët në i kalim shumë, plici, vokë, që po shpi djemsh. Shumë bukur. Edhe për rrumujen, që është pak rrumuj, fakt, unë thash mos ta bëjmë shumë të pastër, shpinë të lemë që që jemi në vërtet, original. Jemi original. Kështu është, me kështu ka që kujdesim, në shumë se ka që bëjmë do të pastër. Shumë mirë, jo, shumë mirë. Ky është vendi punës, dhe këtë janë... Kemi bërgati, vegla, ushqime... Ingredientet. Këto janë ingredientet e zjarë, ka shumë fatikisht ingredient flija, ka shumë pak, kështu që... Po pse ke zgjedhur flin? Ose flija është nga ushqimet më tradicionale të Kosovës, edhe faktikisht është pak i vështirë për të realizuar. Do pak mjeshtri. Do pak si shumë. Do të thënë të dish të bësh fli është një vlerë. E ke bërë tjetër apo e ke bërë sot për? Kam bërë edhe tjetër. Është jo ti vetë era dytë në fakt, po unë me dy jam rregull. Në rregull. Bëj gjërat mirë. Atëherë dua të shikoj vetëm duke bërë fli. Edhe në klipën, ha?
Tanish po çesë deri mielli. Mi gati. Pa. Tani sa ujë duhet i hedhë? Pa problem të them unë sto. Okay. Sa të bëhet një masë trash deri diku. Pa. Sinkron të dy bash. Ke dëgjuar të shprehin shto ujë, shto mirë? Është tipike, është tipike kjo që vendani neve. Tipike. Tani merrem pjesën tjetër. Po. Ujë s'na duhet më kam përshtytur. Heqim. Atë bën pjesën kremoze që mbas e cila përdoret mbas çdo shtrese që ndërtim për fis. Po, që ndan petët. Po, është shtresa kremoze, që është kjo që tash i parë. Tash do shumë. E dënda i themi ne nga Vlora. E dënda, e dënda. Të marrim një lugë tjetër. Tani e mazën, a? Tani e mazën. Nuk ka rëndësi ka edhe parë nga edhe dytën, se këto do përzihen nxita. Pana. Edhe kosë. Në e këtëm pjesa interesante që bëtë zi boj. Me yndyrën ajo normalisht duhet të fryet në volum, të të rrash. Se edhe para të flisë zakonisht pesherë digjën, më thëmë, kështu që nuk e digjën edhe. Nuk i hedhim. Jo, nuk i hedhim, i mbajmë aty, sepse bëjmë shtes pas shtresa, dhe pas taj e mbanë temperaturën në zera. Ku i qëjmë këtë flori? Da, i vendosim aty afër... Afër prushit? Pa. Dhe mund do kështë preferu kraun këtej, në fakt. Këtë kam dhe më thjesht. A marrë saqin nga aty të vendosë tepsi, po ashtu të lyej të edhe arqin, më thëmë. Kjo është procedura që zgjatë më shumë. Kjo është pjesa më e vështirë. Kini prasu që janë fillë e star. Me tre vija. E po si do, provoja flinga nga dora jote realisht, si kësha menduar në njëherë, si është puna. Nuk duen para gjykuar njerëzit. Dhe shi kësaj duhet kënduar, thonë që të bëhet më... Jo, ma nuk është me të këndu me kjo, me aftonë, bëhet me dashni, po jo, ma ja, nuk është të... Këngë me dashni, nuk po theme. Sa të kam dashni, jo, nuk. Ja. Nëse konë se kam, fika me madhe është mos më digjet shumë. Se nuk e kam me temperaturë, ehe. Ehe. Pas kanë frikoti, do me thënë, sepse zjarja koma se kanë zërë mirë saqin. Tepsit vogë, si të marrë tepsit madhe, këtë do gjashtor bëhet. Po, normal, se prandaj bëj për festa kja. Po, pra, si baklavaja. Tani do të digjet. Tani do të digjim dhe neve. Që marrë një krem për djelin. Për flin, u djek, shumë u bëfshim zjarë. Pes vez. Qumësht? Po? Sheqer, pak vanilje. Pak limon, po unë të bëjmë shumë limon, se më pëlqen shumë limoni. Mhm. Është gati. Pa duhet kësha bërë sheqerin, fillim, se do të edhe sheqerin të masë. Po emocionet bëndë vetëm. Vanilje.
t'i adhim gogja vaj. Nga pak gjitha, fusin të ngrohet, bët gati kjo. E lëm të nxehë dhe më pas e marim dhe e rifusim sërish në furrë. Gati për furtën. Po gjithë të limonat, për që i ke? Pak më vonë ato. A më vonë i dhe në ato? Po, pak më vonë. Ato më, në fakt, jetë shërbetit. A, ka dhe shërbetit? Shpike i me kje. Në presin 30 minuta në varsit furës, se më në kam përvuar një furë tjetër, në faktit, dhe kjo furë e kime. Po, mirë. Në ko që për fryet? Po, pra e pashë ti shfryrë veta. Sirë, mashallah, shumë mirë. Ne do edhim, sheqerim duhet bërë shërbetin. Dhe thash do edhe shumë, si gramator ka 500 gram dhe një më pak. Ta një kjo njënë pak me ëmbëlsirën e zënja e një të, që ta kesh parasysh. Njënë dhe pa, kështë me mjëllë misri më të ka bëj. Me mjëllë misri, pa. Pa një gjëra një të mund me njën, sigur. Ëmbëlsira. Ndoshta, ëmbëlsia. Ëmbëlsia, a e kështë të sishten? Pepeku. Po, në faktik ishte dënim e vdekje, nga jeni. Në marim në kurin e limonit, nga grim këtu, edhe në limonit veç. Që në fund, basit bëdë shërbeti trash, tja dhe shërbeti, se këto nuk e lejojnë që shërbeti trash, nëse e tani. Uvu. Fillojmë se kam përshtypjen këta janë shumë të urritur, se unë që ku pizkova në një gjë me ty. E t'jemi të qartë, pjatët janë made in Kosova. Në të me ke tastuar Shqiprinë, pas e tastuar Shqiprinë. Si që shikoni, midje sote. Po, midje. Spageti carbonara. Edhe rakia ishte e vëndit, ishe shumë e mirë. Duhet ju them që Flori shkreti e ka marrë, ka 6 orë që gatuan, seriosisht, edhe i ka rënë dhe pika e djevit. Jo, gatimi është gjë e vështirë. Po pse jo? Po ka zgjedhur që bëm bashk. Ka zgjedhur dhe ca receta që o zot i madh, të zot merri, i zot merri gratë e shtëpive ti bëni Florin, po nejse. Zjarri. Zjarri, erdhi zjarri. Okej. Ullin. Ullin, janë në mes gjitha. Këto janë të mesit. Mendoj do na vinë pjatë është, ja? Zjarri është pjatë. Zjarri është do jetë pjatë. Zjarri është brenda për atë. Zjarri nuk e kanë dorë. Ullin, djathë sharri. Edhe recetë kumë dhe i bërë nga një miku im. Edhe bukë të thekur dhe hajvar me kajmak. Do dhe si që rakis, rushi e bërë vetë. Ishte vërtet fantastika. Pra ndër kam qytë zjarë për pjatën e parë, se kësë është meze, personale. Po, këtu që e në sigur kur vini ju të... Po, pa tjetër, ne themi që do da përsërisim prapë. Po, pra. Do da përsërisim... Do e bëjmë rrugë, të që sajnë zumi shërbimi.
Besoj keni pak informacion për djathin e sharrit që është i djathë shumë. Po, djathë i veçantë. Pak me ndyrë, po. Dlirina, do na i falit sa gjëra, do na i falit. Kanë ndyrëna. Ushime, po. Jemi në Kosovë, këtu bën ftohtë dhe i djegim. Ç'do duash ti? Jo, me çfarë janë? Hajde, speci e shik, speci kuq. Djati i sharrit merr çel kumbe. Pastaj që moti. Ne tani për restorante që hajnë mix djatrash, parmigiano etj. Dhe vin pa kreçel. Fiku ose. Ja këtu e kanë kopjuar. Këtu e kanë pasur. Duke ka pasur, po pse nuk kam marrë informacionet ata kanë pasur. Po këto janë e kripura me tëmbrën, janë shije të lashta. Po më pëlqen. Jo, shumë. Kemë bëvuar kombinim shumë i këndshëm. 1-2 javë bëjmë ndonjë gjë të tillë. Po na e thua emrin kush ta dha këtë tani se na bëre kurioz. Ah, nuk e them, kam. Ashtu. Ka sekret normal. Vetëm për këtë të ndihmuan apo edhe për... Se për në dalim djerës. Për mjeli në rogë. Qiko, djeli për qy shumë jeti? Normalisht kemi të gjuar shumë, flasin shumë. Mos. Po. Do një të ndroj pjata, po të kjo pjata do hajnë dhe pjatën e dytë. Te kjo, jo, mos të ndroj për vete. Jo, se bëm pjesë të tare, jo, nuk e bëm. A ti din për shkurt? Po. Jo, gja që ke gatuar është të ashtë lash dhe pjata. O shumë ajo, të ashtë. Jo, të në të rjo të nërkohen. I bjetë vrej isha ndanë me qirik. Një rjo të në të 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 rjo të në Po si jam akoma i bindur nëse ishte aftësia e Florit apo aftësia e Kosovës mbledhur në pjatë. E kam vizituar dhe jam ushqyer disa herë në Kosovë, po të mund të them që gatimi i parë i Florit ishte vërtet një zjarr. Përveç se gatimi dhe kombinimi i ushqimit, rakia që e provova për herë të parë ishte një zjarr i vërtet, që jo vetëm na dogji, po mua më përvoloi fare. Pjata e parë zjarri ishte tamam si fillimi një këngë të bukur e cila pret dhe refrenin edhe mbylljen në fund. Cilëm ishte kecit? Në fakt do t'i kishim me që të parat. Jo, se a, jo. Duam. Se duan ato. Po? Se këto shkojnë shumë mishë në kecit. E dini, kush ta qishte mitë skeci? Mitë skeci? Mitë skeci? Kush ta qishte mitë skeci? Mitë skeci. E dini që ashtë? Origina? Fli. Po fli e bërë vetë me sa qërë, e beson? E ka bërë vetë, po përsi bërë. Dhe mua akolla, ako më ndalin djerësët nga i nëzeti. Dhe kjo është e vërtet e vështirë. Fli me shumë dashni. Aty kemi specat, qëruarat, fugorat, dhe i dikut marinuara, me mazë. Kështë. Në dosjen dhe sosin që të shërë. E di që me të rëmpiti, pse kam bjemi në mazniku? Pse? Nga maza. Mazurë për kistërinë. Kështu është, gjithë koncepti është një mazë nik, si petanik, si gjë, është një gjë që bëtë me mazë, me... Këta? Po. Ka dhe tu mazë. Në dhe. Edhe këta e përdorin shumë mazën. Oke, po sjetë sosin dhe domatën. Fantastika. Shumë mirë. Sepse te kjo, arti i kësaj është shkrifësia. Pra këtë duhet të jetë shkrifët. Petët, njëra tjetër. Edhe nuk e prisja që petët të ndajshin. Po pra, ndajshin. Nga që vëmë qika shu duke... Atëm që përre dhe zjarin, po. Po. Po vonë rikuperove. Si unë danë petët, fantastika. Tani, me ndosa praktike bërë ti për ta bërë këtë. Ma mërmëndja. Se më përëm ishte e ratë dytë. Imaginosa mirë do bëtër në tretë. Dhe gjo, ajo që i dha sukses në ishte saktësia dhe këmgullja e Florit, se zakonisht njërë se humbin durimin. Po. Një moment e pala dhe një moment vogë shumë. Po kjo, si më duke të karakterizon edhe në sukseset e tjera që ke, se nuk janë rastësi. Sfidon, Florit, sfidon. Gatuan kështu regullisht? Po. Gatuan vazhdimisht? Një javë, një dy javë, po. Ati dhe këtë njësi. Djelë edhe. Po. Në mos tu, bashkomi diku, shpjene një miku tonë. Në
gatuar. Gatuajmë atje për 5-6 veta, se është... është dhe kënajsi. Është kënajsia që në fund gabim gjithë, gabim gjersimin. Po. Ato pikët që marim dhe në veku. Sa bukur këndon. Të knajsh dhe lumturia që vjep njerëzve në përmjet gatimit. Po tjere. Ato gëzojnë, pra është gëzim. Për knajsh është gëzim, për knajsh. Të ndash ushqimin është. Knajsh në dy pjata, tre pjata. Sharing me... E thash edhe Brinës, është njësoj si orkestracioni, si muzika, si krijimi, si improvizimi që bëjmë melodi, është dhe gatimi. Erzat, ingredientët, përbërësit, dhe më të njësoj edhe muzikë. Shtojmë një element, shtojmë një element tjetër. Pa. Formodhe i puzzle-i. Mendova në fakt një tavolinë më të thjeshtë. Prandaj edhe ju drejtova për pjesë sisteme. Po dhe unë, po pa tjetër. Sepse mendova që ajo nuk do dhe shumë fantazia. Kjo ka të bëjmë brazin gjinore me nënvlerësimin që i bën. Jo, nuk është nënvlerësim, është thjesht fakti që ajo është një djalëri, jeton vetëm, ndoshta edhe shumë mundësira për gatim nuk ka. Me çunat. Jo, jeton vetëm kuptimin pa e... Kuptimin e një hë. Ato pra që presë na i thuash, presë na i thuash, pos na i thuash. Dhe që më duke se na i fshetin neve, po ti jeton me tëmë, duke jeton ti? Sigurisht jeton. Janë zore. Me muzika, na? Janë zore një gjithë. Unë jetojmë atë. E, me atë. Ajo është bilet e dhoma. Hajdi njerë të shkëmë. Shkëmë, mos e shkëmë. Kitarja, kitarja. E ke pjuder? Mu të nëzirë më pak. A ka turë, më dali, po të mu të nëzirë më pak. Bravo! Bravo! Vetëm kjo është ja, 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 ja. Kjo ka që zhurë. Dëgjo, kjo është ndimon për gatim. Gjuljeta. Kjo është ndimon për gjithë shkë. Kjo më ndimon të jetoj. Gjuljeta. Për të jetuar për unë. Maria, si kjo është dashuria. Dani, ajo që të jetosh duhet vendosit dhe në priz. Jo, jo, kjo është... Ja ku i ke prizë në të? Kjo është aty më prez, më prez gjithmonë kër unë jam aty. Më dashuron shumë, nuk më trafton asnjëherë. Po, normal. Kjo do pak përkushtim. Po. Ti atë e ke, besoj. Shumë e herë pas herë, ndoshtë atë më leja. E ke atë. Kjo e meriton. Ta falë, ta falë, e s'ka më. Flia është realisht origjinë. Dhe Flori kështë vënë shumë vullnet, shumë pasion, shumë dashurike Flia. Dhe ledzoj dhe shiojnë se cilin për pedave. Pjata e dytë, origjina. Gjdo gjë mund më kishtë shkuar mëndja. Po që Flori do të gatuan të Fli, në kalën pa fjalë. Lumë ajo nuse që do të marë. Origjina ishte tamam refreni i drekës. Florit ishte një pjatë e cila i vë vullën faktit se brumrat janë ushqimi kryesor, baza ushqimit të njeriut, dhe pse jo, kur dim t'i gatuaj mirë edhe t'i ham me masë. Dhe ja ku vjen, ja ku vjen. Ja pra, kjo, sa dojmë shumë ti? E, amla, omla, si... Ha pra, ma gjecik, ma gjecik, ha, ha. E dhja! Një që nuk e them do të këtë. E omla, amla. Tamla, tamla. Amla, amla. Amla, amla. Amla, amla. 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 Amla, vida. Amla, dy pika. Ajo, unë do të... Se ke lezuar... Se ke lezuar... Se ke lezuar eposin e kreshnikve? Ja dha tamlin. Tamli është gjithë tjetër. Ajo pra është tamli. Vjen nga amla. Po mama e jote gatuan mirë, Flor? Po. Çdo mënyrë gatuan mirë, mendoj. Mirë po. Domethënë duart e mëna janë të harta. Edhe kupton këtë më vonë kur rritesh. Me sa di unë je shumë i lidhur me maman, a? Shumë tepër. Po, mami jote është dakord për shembull për të marrë ndonjë nusë nga Kosova? Bravo, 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 Flori. Nxirë tash, nxirë, nxirë. Mami im është edhe nga Djibouti dakord dhe s'më dua. Ti çka keni u punuar njëri me njërin? Do të trashëgojeni. Ai dhe gëzuar Flori. Ai dhe gëzuar? Në dasëm do na frasësh, beso? U kam përgatit ftesa ti thua. Kokë çunin. Kokë çunin, no. Unë kam përgatit ftesat. Kështu që kur dini do jam dhe ftesat. Do gat. Do ta marr vesh. Dasëm e Fli. Jo për dasëm. Si e kishte emrin Daniel? Flori, nuk e ke kuptuar më. Do t'i mëllin e këtë edhe? Ja, fiki kamerat ju, fiki! Se ja them privat. Unë jam i surprizu me të ndrejnë se nuk ma mërë dhe menja. Ta shkullu e di dhe në masyre punës vetë, s'ma të menja që do ishe investuar dhe ke ushqimi. Kështu që jam i surprizuar po së dëvishtë. Amëll, realizuar mjeshrisht me tamëll,
ishte një simfoni e mirë shijesh. Kështu që ka një vlerësim shumë të mirë. E ombla, e ambla, prap nuk di ta them. Megjithatë, e shijova dhe e pastrova të tërën. Ëmbëlsira ishte një recetë që e kemi hasur disa herë, por Flori e personalizoi me atë lëngun e limonit edhe me lëkurën që i hodhi që e ndryshoi shijen e saj dhe e solli pak më delikate. Mua më pëlqeu shumë. Realisht ishte një treshe fantastike dhe gatimet tuaja na çuan me të vërtetë në shije shumë ndryshme dhe udhëtim. Kështu që kjo është gëzuar e fundit para se të japim. Ishte një shije gëzuar në fund e jashtë nga Prishtina. Zjarri vet 7-8, rakia e qënë dhe ke 20, këshu që 10. Zjarë, qarë mund t'i vërsh zjarit? Si nga forma, si nga përbërja, si nga emri që ka, 10. Flia, pa dyshim 10. Ardit, deri të 10 anë e ke vënë? Kjo, të them të drejtën, nuk ishte not. 10 është pak. Amli, 10 pik, pa dyshim. E omël, edhe unë me shumë omëlsi, po ta vej një 10. Blerina, Erdhëtuaja do marrin fund tani. Se jam e sigur që jeni shumë të emocionuar, ha? Fitoj më i miri. Të më i miri. Më i miri do fitoj. Po, kemi një problem. Ma mos kam të përgjigjen të marrë. Me zgjidhje, pa tjetër. Kemi një problem tani. Ju të tre, jeni treguar shumë gjeneroz me njëri tjetrin. Jo, ne jemi treguar të vërtet. Të vërtet jeni treguar, ha? Treguar të vërtet, unë për veten time të paktën. Kam shprehur atë që kam menduar. Vetëm 10-a. S'ka bër vaki ndonjëherë në të gjithë këto vite. Ja, u shtua dhe privilegji tjetër që tash me sjush. Të marrin të tre, vetëm 10-a. Do të thënë keni marrë nga 60 pikë secili dhe jeni të tre fitues. Tani unë nuk e di se si do t'ja bëni ju me njëri tjetrin këtë nxjerrni fitues. Shikoj sa shumë e duam njëri tjetrin. Ja, kjo është një misi e vërtetë. Kjo është një misi e vërtetë. Këto 30.000 lekë të reja që keni si çmim për fitoren, le të themi, simbolike të kësaj dreke, është në dorën tuaj se si do t'i ndani. E parë rëndësishme ka që kemi fituar të gjithë. Si do t'i ndani, do të shkojmë dhe të diskutojmë tani. Të marrim kohën e durë dhe mbi një gotë. Gotë? Ta diskutojmë. Do të zgjidhim pa të punë. Do të zgjidhim. Ne kemi zgjidhur gjëra më të mëdha. Atëherë, ne menduam këtë gjendje. Çështja e këtyre 30.000 lekëve që janë për të shpenzuar. Dhe ne mendojmë që të folim dhe bashkërisht, që këto të çojmë në një familje nevojë në Tiranë. Kështu që një ndër familjeve që janë nevojë, që do të infikojmë gjatë kësaj jave, do të shkojmë, do të bëjmë një vizitë, do të çojmë këtë paketë ushqimore. Një mrekulli. Jemi të bindur që nuk ta zgjidhim problemin e tyre, por t'i japim një kënaqësi për disa ditë. Një mrekulli.